Let's Pa leje, e start. maj pa leje, rëpt e Mos motrës. trego se të afrohen. Jo, rëpt e shtëpisë e kam pa leje, pa leje, tregoj drejtrin. Edhe, e din mërë se kanë spionën për policia, a kupton? Edhe rrinë tu. O, këta, qa s'kanë ti, këta kanë qa s'kanë ti, Alex, edhe në raport kur ti ishe din ku hin. Iku ky mabe tani, duhen që të shojnë ty në burg, Alex, shojnë edhe Mojsin në burg, edhe kapin internetin. Interneti, Alex, në 2028-ën, çdo views do kthehet në monedha ari. Jo. Pasha familjen, në Amerikë po jërë. Në Amerikë, 100.000 viewsa, Alex, që është njëri publik edhe që është njëri që mund të marrish edhe medalje nga shteti. Mbi 100.000 viewsa në një vend, 100.000 followersa, jo viewsa. Edhe ka vlerë fjala, ka vlerë në gjykat, ka vlerë si që thashë në gjykat, ma kanë ba se jam njëri i famshëm, ma i famshëm në Ballkan. Po ndjekin njerëzit me shumë probleme, tha gjyqtari, ne të kuptojmë, je shumë djali i mirë, edhe gabim ke ba, se ke vepru kështu, isha i pimi, tha gjyqtari. Iku edhe kjo, Alex, kjo është strategjia, ti të bish në burg, unë më i si jam në burg, se të rujnë bolet ty edhe mu, edhe i rujnë bolet të tanëve këta, rëpte e motën se po kapin Mojsi Dodën aty, Alex. I shërroft Krishti e Muhameti sot, se ndin 100 vet ja vras mrena mujit mrena. Rëp. E din që jam rrotkari kret, nga që e din ata që rrejnë. A thua se di këto, a? Jo, më gjezojnë këta, më gjezojnë këta që rrejnë edhe ja ushqojnë, e din, iku ky muhabet atje. Këta krejt rëndësishme është që të shkosh në burg, edhe do na shojnë edhe këtë El Parubin në burg. I kam thënë sot, ke kujdes se kanë me të shumë burg, në anë e motër. E do të shojnë edhe ty në burg. Se gjatë tjetër, ta të hanë mutin. Kash Alex Visha. Por ra vetë në burg, ra Mojsia në burg, ra dhe ky tjetër në New York në burg, iku interneti shqiptar. Pastaj e kanë ta fitojnë lek, pinë shampanjë, edhe kaq Alex. Ki kujdes, rëp të motrën, të presin, them drejt presin. Kjo është krejt strategjia, ti të bish në burg, Mojsia në burg, të merret internetit. Tani unë e ti Alex e kena audiencën ndryshe. Ti e ke audiencën Alex, e ke madhore me adrenalin kur luan loja. E ke të çuditshme tjerë. Rëp, i vetmi ti e ke të çuditshme në Shqipëri, kur bën lojë. Për muhabet ti nuk je shumë. Nuk je ti, se jam mësu të po Aleksin veç ti i bo gol tjetër. Tu ulum në gjuj pute, a kupton? Më kurse nuk jam mësu si ke unë ti Alek, me bë muhabet. Unë i maj si plesh me muhabet të pika i gjotë rakishtu. Le daj se jam të dek. Në edhe 7-2 janë qëtu në internet e cuna. Prap jam të dek. Kjo është krejt strategjia. Ke kujdes se do shkosh në burg. Visha uroj Alex Visha, të vetmen gjë kanë me truj lesht, po mund të shojnë mren nga gjak nxehtësia, se këta Prap shpia. janë shumë të mençur. Kam që 4 ditë një ditë para se më shku, 2 ditë para se më shku atje në Ua, në vetë. Dibër, jam gone smut rëpt. Edhe aty kur piva, më ka këput, kam 2 ditë në kërvat rëpt. Virozët aja. Je Kam më kontrollizuar. Aventar, a ka për që të me më aventar, është e vërtet, është e vërtet, rëpt e morë. Kur ishin këta muzik me dorin e me çunat, unë nuk isha ti pas ishin të knashtar, si ishin, ishte të marrë dhe në aventar, tregoj drejtë, pse janë të knashtar, unë isha në avion a figurë. Rëp, po isha ti pa, mos ju bojnë në stil polici, erdi. Se këta të lajmërojnë policinë, erdi. Ta të fikin drita të Ke policia, Alex, ishte problem me këta rëp të modën. Nuk e kam ditë se mund të arrisi njeri për TikTok, për views, a për famë, me fut edhe njerin që ka horën buk, e ka flet mi kravat me të fut në burg Alex Visha. Nuk e kisha imagjinu dot në anë e modën, them drejt Alex. Rëp. Rëp të shtëpisë Alex Visha, se kisha imagjinu dot. Ta ta bëjmë. Tu s'kishte vlla Alex, tu s'kishte bab, s'kishte kushëri, tu s'kishte shok në internet. Tu të thotë tjetrit kam vlla o king mas 2 dish ta fote mas shpenerti. Tu arti figur, thotë tjetri o mbret o Alex Visha, tjetrit i shkruajtë mesazh, leje se sa Alex i bash ai kesh, bje fjala për mu, po zem shembull. Tu ishte tërmet e çuar, tu ishin njerëz fllesirash, jo të gjithë, po pjesa tani e kena pa që është da TikToku, unë shpresën vetëm ka Alex Visha e kam rëp. Në e modën të malësia. Rëp të modën. Unë e kam shpresën vetëm ke ky. Po i hupi kama këti, unë hika vetë. Vare ka. Unë ik vetë, Alex. Po t'iku kam atyre. Rëp më si, vesh dhe e vil ka me na bo hall në ishte. Ha? Ndaja vil në e motë të ujë. Po t'iku kam aty, Alex. Unë ik vetë, shoku. Ja, dhe e vil ka me na bo hall rëp, pra. Në daja vil në e motër, veç nuk bash ti daja vil, si që në gjësh në zonin pa një dy mujsh edhe jerë, edhe që ndryshe nuk ba. Po t'iku kam aty, Alex, tash. Rëp të është blenda, më si më gjë mu, veç transfertën e ka bo par dje një 3.8 milion, rëp. Ka më çuna që kanë lek pa di më aty, Alex. Në anë e motër, isha të fol par dje me ta, kur e bani transfertën, i thash au daja, për thash shisha, rëp, ta së një le veç 200 që aty për coinsa. Maja është i fort aty, Alex, edhe Dajvila është i fort. Dajvila është i fort. Edhe, po ke më, po ke Rodionin, ke edhe popullin aty, Alex, nuk ke keq ti, mazi. Po ty ta kanë bë me hilën aty, Alex, si që të kanë bë ty tani. Të shpusin si me stil që të lodhin popullin. Ti duhesh me ngre popullin e varfër, Alex. Ata ti gjujnë $1, të të marrë 7000 dollar. Rëpt. Unë që kur isha me popullin e varfër aty, Alex, fitosha din 3000 dollar, 2000 dollar në ditë. Rëpt e motën. Që kur u lidha me këta gifterat e mëdhaja çuna, se kalova i qinshën ma. Rëp më gjushin $1. Ue, $1 e fonit e kishte tjetri, amanet kam edhe 500 piko më i si haplojnë ërdi. Ishin njerëzit e, tu gre, tu knaq. Se kur më erdhen gifterat e mëdhaja aty, pastaj u mërziten këta se i thosha vetëm emrin Aleksit ër. Vetëm Alex, Alex thotë ky tjetri, po unë 7 dollar kam marrë figurë, pse s'm përmend ndonjëherë, harrosha me e përmend tjetrin, erdhi Alex. Rëp. Unë e mot, u mërziten, edhe kanë edhe drejt rëp. Rëp fjasim taman Alex kanë drejt. Duhet m'ja përmend emrin ma shumë atij që zhun një kapeler e figurë. Faleminderit për çat kapeler, se ato dhan lekun e dirë se i shkreti tu drith dhe me këmall se e ka me dashuri, e ka me ndjenjar. Rëp të motrën Alex. Unë i harrova këta të varfrit, u futa ke këta të mëdhejton, një, dy ditë, të bo namit, kur më fusin kamen këta të mëdhejtë e quna, mi iku edhe shky Hazreti. Shky Hazreti më ka gjyt një 2000 dollar, se kam pa Hazretin të gjyt masi lule. Ku ke ere Hazretër? Se na ka marrë malli Hazret me na gjyt një avion i herë, më porë. Gjuti shky Hazreti prit të rëpue në Angli, avion, asene. Se pash më i harrova emrin në nërdi. I iku kjo shoku mërzit, shky Vladimiri New York. A si koko lulës ma ke gjujt mo, qa kere Vladimir? Për qa të kam ba mër burrë? Qa kanë më qunë aty? Nuk kanë fajër ti, rëp të shpis nuk kanë fajër qunë, nuk keni fajër. Unë ta them, rëp të shpis nuk keni fajër. Edhe unë jam penu për veti. Unë që kur më kanë erë gifterat e mëdhej, e kam dhe i life-in ërdi. Rëp, Ma kanë gjujt mu 1000 euro, thot kjo Armanda. Pa e ka të ti Armanda, ti e borra, bish, kur gjuti. I ka Armanda. Në rëp s'keni faj pasha familjen ju gifterat e vogël. Kanë lënë djers njerëzit tonë. O me arta. Ja, kam. Në quna, më kaloni më borra A dyshi pash familjen, në quna. Albanian, faleminderit. Mi zhuni të lekërti, mi zhuni më bor një dy aviona. Sa du, i 100 dollar du. E i 150 i kam ba më gjes 250, bolë së du. Po hajnë, thot ky tjetri. Po shaj sa dushti ty atë të ardhi natë rrët të mëve. Ty atë të ardhi natë. Po ku kam pa unë që bën me dele 400 vetë në live në 4 të natës më të thashin ka. 400 burra gra të në gjuhë Mojsinë. E një i mi që janë një ka Aleksi, 1400 në figurë. Të në gjuhë Mojsinë e Aleksi, unë që bën me dele. Po unë s'jam këngëtar, ju thafshin kratë. As rapist, o bëdall, unë që të famë nuk e di ërdi, unë nuk e di kam ka ardhër ti Alex, rëpt e modën. E pa Sali Berishën, kam marru me ta që, o Alex, 230 vjetë Sali Berishën më leke. Jo, po thy dhe Vilë, se dhe Vilë se besë. O, se ka pa dhe Vilë, rëpt e modën, o ti a pa Verizman, 200 vjetë, kishte dhe e Sali Berisha 230 i shkrushon po sa rren më burr sa rren sa rren dikur kthej kokën Alex po nuk i lexote komentet ai kishte mbyllë edhe giftat a pa Verizon që e pas ka pa Verizon rëpte motën që e kam bërë me kopje. A i shkrush sa rren a? I shkrusha me kopje kështu njëjtin mesazh 100 herë, 223 33 veta, bravo Azret, e pas ke pa dhe ti. I thuj shkruaj Alex sa rren, sa rren, më burr, sa rren, sa rren. Edhe ku nana Alex Visher. Por thash imagjinoj ti. Ti jena ma të mëdhej se kryeministri shqiptar, presidenti shqiptar, kryetari i Partisë Demokratike Alex Fischer, 230 vetë live. A kupton? Rep. Je më e forti, më më si. Je më e forti. Na duhen më njerëzit në ne, na duhen. Ne nuk dim strategji ti Alex, do të jesh i mençur këtu. Këtu ishte strategji TikToku, tamam si ushtar ashtu. Duhesh me ditë ku me hi e ku me dalë. Rëp të shpisa që. Duhesh me di ku me dalë. Ma ke shu një patriot ti, Lafiri, Biago Lafiri, me nivel 27. O figura, duke Mardit Gjebreja këtu me hin live ti, zhuja, mo bish. A thu duke Mardit Gjebreja, bish. Rëp, ti azret mu kariku shtë, se më keni mungu ju çunat se më gjushi ka ja vjen, ka i 10.000 pikë, shumë ka marrë malli, rëp. Mu kariku e çuna që t'ja rëp të shtëpisë, se na duhen do lek edhe unë do t'ju përshëndes vetëm ju urdi, nuk përshëndes më gjithët më dhoja. As nivel 45, 47, nuk du ma ke live jem. Kërkon. Ish, ish, ish. Më kaloshin me 47 arti, o Alex Visha, përshëndetja, unë i thosha, o, king! Ky tjetri me nivel 27 më gjuta avion në figurë si ja përmend sha emrin, ish më ardi, më hupi menja ardi, më bon budall Alex. Ere, hupi menja gjuna, në, në, motë, o, zretër, me në i kariku një i mi, zret, që t'javë, rëp të shpisë, na du, na 2000 dolar, ka pak, nuk du shumë prej ju shumë.